Jeri, veçorit e teatrit të Molierit. Teatri Molierit është i veçantë, original dhe kretin ndryshëm nga aji bashkoksve të ti, Kornejt dhe Rasinit. Dhe kjo vetëm se ndryshë nga ata Molieri lëvroj gjinin e komedis, por në fakt Molieri nuk e intereson të dhe nuk e shqetson të shumë ideja e respektimit të regullave të ngurta të klasicizmit. Para se gjithasht ai dëshiron ti pëlqej publikun dhe për të kjo është rregulla më e madhe e gjithë rregullave të tjera. Për Molierin, gjykuesi më i drejtë dhe absolut i komedive të tij është publiku. Dhe jo kritikët apo le të themi pushteti i cili natyrisht me disa raste dhe i ka shërbyer. Në vështrim të parë thuria e komedive të Molierit duket pak a shumë e njohit. Dhe në më të shumë e rasteve, subjekti vërtitet rreth një historie martese që prindrit despotik ose që kanë humbur logjikën për piqen tua imponojnë fëmive tyre. Kështu ndodh, tek tartufi me orgonin, tek opraci me harpagonin dhe tek borgjezi fisnik me zotin zhurden apo tek gratë dietare me filamentën. Nga manit e prinderve dhe humbja logikës të tyre përfitojnë gjithë farë intrigantës dhe hipokritësh. Për balë tyre që ndrojnë personajët që flasin në emër të arsyes dhe të logikës së ndosh. Në më të shumë të në rastëve këtë rol e luajnë shërptorët dhe kjo ka një rëndësit veçant për rolin që jepet njerëzve të thjesh në veprat e moljerit. Kjo skem e thjeshtëzuar paka shumë është e njëjt dhe e vlefshme për shumicën e komedive të moljerit. E me gjitha të ato, nuk i njën njëra tjetërës. Moliri zotro në mënyrë të përsosur artin e kryimi të situatave të veçanta në funksion të problemeve që trajton në këta apo në të komedi, si dhe në përputhje me natyren dhe karakterin që u ka dhënë personajve. Intriga del në këto mënyrë gjithmonë në funksion të, të personajit kryesor. Zgjidhjet e komedive të Molierit ka ndër shkas për diskutimet në dryshme. Si pas, një rrime kritike, Molieri nuk i zgjith pjesët e ti, a i thjesht i përfundon ato. Si do qoftë është e vërtet se në një farë mase, Molieri a, i ka, themi, i ka marrë letë zgjidhjet e komedive ti, a i sa duket se ajo që intereson më shumë ati, është që ka thuet të tregohet deri në momentin e zgjidhjes, pra nuk është të jep një rëndësi të veçantë finales. Por Molieri kryesorja është që të ngrihet dhe trajtohet një problem i caktuar. Për sa i përket zgjidhjes së tij, vetë zhanri e përcakton se fundi duhet të jetë ilumtur, jose i lumtur, jo i gëzuar dhe se e mira dhe virtytet duhet të triumfojnë mbi të keqen dhe veset. Përderisa fundi dihet pak a shumë, nuk ka shumë rëndësi sipas Molierit nëse a i është apo jo në natyren e pjesës dhe nëse është artificiale apo jo. Kjo përbëm pa dyshim një dopsi të teatrit të ti, sepse dhe në rasin e komedisë zgjidhja nuk o mbet as pak rëndësine vetë. Por, nuk duhet harrojmë që disa gjëra i dikton të epoka dhe naturisht dhe botë kuptimi shkriptarit, po pse jo dhe metoda artistike në cilën a i shkruan. Në këtë kuadrë mund vjet re me ndonjë një përjashtim të rralë, për shumë të këmizantropi zhjidhjet nuk janë në logikën e brëndshme të pjesës. Problemet e trajtuara bëhen aqë shqetsuese dhe komedia është e mbarsur me pasoja tragjike, sa që fundi lumtur nuk është dhe aqë bindës, për kjo është prap dhe një aftësi e shkrimtarit për të nga dhënë këto situata. Rasti më flagrant dhe më i debatushëm, është fundi i komedisë Kopraci, ku Zoti Anselm delë qutit si i ati i Valerit dhe i Marianës. Me gjitha të, dhe kur zhjidhja e komedis tingëlon artificiale, vazhdimi logjik i pjesës, nuk është e vështirë që të meret me mënë. Për shumë në komedin Tartufi, dërhyrja e policisë në bëhet momentin e fundit fare në final, pasi familja e Orgonit dhe spektatorit shojnë qartë se cilët do t'ishin pasojat e vërteta të poshtërsisë së tartufit. Në skenën finale, personajët kryesore ndahen në dy kategori. Në ata që shohin më qartë rëthtyre, si për shumë Orgonit dhe Alqesti, dhe ata që mbeten të pakorigjushëm si Don Zhuani, Zoti Zhurdon, Harpagoni e tjerë. Të këtat fundit veset janë të rënjohë sura më thellë dhe korigjimi t'yre është më i vështirë, por kryesorja është se në së cilin rast ndikimi i komedis tek spektatori është i sigurt. Moliri mbetet mjeshtër i madh i krijimit të karaktereve. Një pjesë e mirë e tyre jo vetëm që i kanë qëndruar kohës, por janë shndruar në emra simbolik. Dhe kjo është një arritje e madhe e artit Molierit, e, i cili atë e mori nga jeta dhe i ja riktheu asaj me gjenialitetin e vetë. Teatri Molierit natyrisht që i ka ka përcuer kufin të kohës dhe hapsirës së bashku me Shakespearein, Molieri është pa një nga dramaturgët më të mëdhej dhe më popullor të teatrit botëror, që luhen dhe në ditët e sotme. Pipamet shoqërore të Molierit shprehen kryesisht në përmjet që ndrimit të ti ndaj klasave ose shtresave të ndryshme të shoqëris sasaj kohet. Për sa i përket uh, fisit kriz, qëndrimi i Molierit ishte më i hapur dhe më i prerë. Nëpërmjet uh, Don Juanit në komedin me të njëjtin emër, uh, nëpërmjet Dorantit tek uh, Borgjezi Fisni, Korontit e markezëve ë uh, Qesharak tek Mizantropi, Molieri tregoi rënien e përgjithshme të kësaj klase, si në planin shoqëror ashtu edhe në atë moral, por patjetër dhe në planin ekonomik. Teatri Molirit vënduke se fisnikria është në shpërborjet plot, se është këthyre një klasë parazitare që jeton në kuris të kombit dhe se titujt dhe privilegjit e sa janë arbitrar. Më larkë se ka që Molirit nuk mund të shkonte për epokën ku jetoj, pra e, ka përcaktuar këto linja shumë qartë. Lidhur me qëndrimin e tij ndaj borgjezit, vlen të theksohet se uh, ai nuk e mbrojti asnjëherë me çdo kusht stres në vet. Pra ishte edhe kritik ë në përcaktimin dhe në le të themi përshkrimin e karaktereve dhe të veseve. Uh, ai që në gjendje të dalloj që natkoh disa nga tiparet uh, më negative të kësaj stresi si kopracin apo etjen për të pasuruar, dhe këtu kemi parasysh harpagonin apo ignorancën dhe budallikun nëpërmjet Zotit Zhurdon, Në krizalit në komedin gratë djetare dhe despotizmin e, borgjezit si e, pater familjes e, dhe tendencen për timituar fisni si të Zoti zhurde në Arnolfi të shkolla e grave tjerë. Por, a i diti gjithashtu të, të nëzjerë dukuri pozitive të borgjezis së shekullit 17 e cila ishtë nërpjesët ose nërforcat më aktive të kombit, në të gjitha ndryshimet që pësoj kjo epok. E, ajo luan një rol shumë pozitiv në krahasim me fisni krinë cilës tashme i kishtë në baruar koa. Ndaj dhe së të pritet që Molieri të godas borgjezin si klas shoqërore, sepse ajo ishtë në lindje si dhe ishtë shumë pozitive, pas taj problemet do të vinë më vonë, por që dhe ato kanë zgjidhjet e tyre. E, Përsa i përket shtresave të popullit, mund të thuhet të pangurim se Molieri u shqen një simpatit veçant për to. Personajët që vi nga shtresat e popullit, me gjithse në role të dorës dytë, nuk mbeden asi herë figurant të thjesht, për që këmbyrë në një replik me zotrin të tyre shpesh, ata luajnë role të rëndësishme në zgjidhen e komedive dhe në më të shumë të në rasteve, ata janë më të mprejtë se zotrit të tyre fisnik apo burgjezë. Nëse në teatrin e Molierit shërptorët kanë kurajon të kundështojnë zotrit e tyre, si që ishte Dorina të këtartufi, ose dhe të qeshin me ta, si Nikola të këtë borgjezi fisnik, kjo vjen nga sa ta flasin ose reagojnë në emër të arsyës dhe të gjykimit. Nuk është të që në skenat e para të pëthuaj se të gjithë komedive, shërptorët zbulojnë para spektatorit natyre në vërtet të personajëve kryesor apo qëndror të veprës. Me gjitha të, nuk mund të flitet uh, në asë një rasë për një revolt uh, të, të popullit kunder zotërinve të tyre. Uh, disa shfaqet kunder vënjën së njëriu të popull në dajë duken vetëm në komedin Don Gjuani, por Molieri nuk e pasqyroj sa duhet uh, revoltën që në atë konë fakt zjente uh, në Francë. Këtë gjë do të ketë mundësi ta bëj një shekull më vonë në Bon Marshoja me komeditë e tij Berberi i Sevilës dhe Martesa e Figaros. Megjithatë, është një meritë e veçantë e Molierit, këto role që që ai shpërndan në veprën e vet, ku duken dhe tendenca demokratike të botë kuptimit të tij dhe që lufton shfaqet dhe veset negative pavarësisht se në cilës shtres i përkasin uh, ata që i bartin ato. Pra në të gjitha rastet, vlen të theksohet që Molieri, uh, dhe më thënë figurat e thjeshta që vinin nga masat populore, i trajtoj gjithmonë me respekt dhe, dhe me një simpati të hapur.